Shikues të nderuar, mi mbrëma me emisionin e drejt për drejt të debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Një ditë para skadimit të anfatit të kohor për shpërbërjen e parlamentit në funksion të mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, në Maqedoni ende është e hapur dilema se a do të mbajnë zgjedhjet me 5 qershor apo të njëjtat sërish do të anulohen. Politik bërësit vendas, por edhe ata ndërkomtar, edhe në deklarimet e fundit kanë lënë të hapur dileman se a do të mbajnë apo do të anulohen zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 5 qershorit. Disa thonë se kushtet janë plotësuar për mbajtjen e zgjedhjeve, ndërsa të tjerët rikujtojnë pastrimin e listës zgjedhore dhe çështjen e medjave si dy kushte të paplotësuara për mbajtjen e zgjedhjeve fair demokratike dhe ajo çka është më e rëndësishme të pranueshme për të gjithë pjesëmarrësit në garën parlamentare. Se nga po lëviz kriza politike në Maqedoni, përgjigje do të marrim nga mysafirët e mi dhe të tuaj të ftuar sonte në argument. Aziz Polozhani, ish ministër, Ismet Ramadani ish deputet dhe Imer Selmani ish minister. Shikues të nderuar, qëllimisht përmenda funksionet e më parshme të panelistëve të mi, me që ata në një kohë të caktuar kanë qenë pjesë përbërëse e qeverisë dhe parlamentit dhe shumë mirë në mënyrë shumë të drejtë njohin rrethana se si mirën vendimet në këto momente kyqe në të cilën po gjendet edhe Maqedonia. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Zotë Aziz, bisedën do të filloj me ju. Edhe 30 orë jo të plota, para skadimit të anfatit për shpërbërjen e parlamentit, në Maqedoni është e hapur dilema se a do të kemi zgjedhje të parakohshme parlamentare me 5 qershor apo jo. Pse në Maqedoni çdoherë në moment të fundit pritet të merret vendim për një çështje kaq të rëndësishme, si që janë zgjedhjet e parakohshme parlamentare, nga organizimit të cilave mvaret edhe dalja nga kriza e Maqedonisë? Paj, tani më janë bërë shumë analiza dhe vështrime mbi gjendjen aktuale në Maqedoni, dhe u bë me dimensionin e vetë shqetësuese, më jo vetëm për ambientin e mbrendshëm dhe për faktorët e mbrendshëm, por gjithsesi u bë objekt vështrimi edhe për faktorët e jashtëm. Miqtë e Maqedonisë, të cilët duan këtë vend ta shohin në rrugë të mbar drejt evropianizimit pra të saj, me gjitha vlerat që e përcjellin këtë kontekst. Gjithsesi dhe duhet të theksuar se momenti i pikrishëm pra tani, për dallim nga të më pashmit, të cilët në base u bërë shumë herë që ne në fakt gjithmonë kemi zgjedhje të parakohshme, po kësi here duken ata të parakohshme dhe pak se edhe si thuash të jashtëzakonshme, jo vetëm parakohshme, sepse dimensioni i krizës e skaloi në ato nivele, të cilët megjithatë si thuash ngriten shumë çështje, shumë pyetje për organizimin e sistemit tonë politik, për shkallën e pjekurisë politike, demokratike, dhe për seriozitetin apo sinqeritetin e synimeve tona drejt kësaj rruge pra evropianizuese. Dhe kjo padyshim që kërkon edhe angazhime plotësuese dhe të cilat pra i shohim për ditë, jo vetëm nga faktorët e mbrendshëm, por edhe të jashtëm, se edhe sot kishim një atë drejtorin e drejtorisë për zgjerim pra të Unionit Evropian, i cili si institucion pra çdo hap vlerëson dhe mat zhvillimet dhe përparimin drejt këtyre kësaj rruge. Gjithsesi që faza është delikate, kërkon si thuaj kështu angazhim kontinual dhe të kujdesshëm për realizimin deri në fund të kësaj procesi, me qëllim që kësi herë Maqedonia më të vërtet të organizon zgjedhje kredibel, pra ato të jenë pranueshme dhe të jenë në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe shpresoj të hapë një faqe të re drejt një qëllimi dhe synimi pra shumë të dëshiruar edhe nga gjithë qytetarët e saj. Zotë Ymer, të parakohshme, të anuluara, mund të vlerësojmë edhe të vonuara? Tani, në qofë se vështrojmë jo vetëm Maqedonin, por edhe regionin Maqer, gjithë Balkani ka filluar një proces të dekriminalizimit të thellë nga një ranë, shiqoni proceset në Shqipëri me identifikimin me gisht nga ana e ambasadorëve dhe institucioneve ndërkombëtare për zyrtarë të cilët nuk duhet lejuar të merren me politikë. Një proces i ngjashëm është duke zhvilluar në Kosovë me themelimin e gjykatës speciale
dhe tani në qofë se kthejemi në Macedoni, nuk duhet vështruar zgjedhjet vetëm si një rast i zgjedhjes ose i daljes nga kriza momentale me cilën themi kriza për pushtet mes opozitës dhe pozitës, që e filloi opozita dhe pozita macedonase, po normal që pastaj u bashkangjitën edhe pozita dhe opozita shqiptare. Procesi është shumë më i gjerë dhe procesi është sipas analizave jo vetëm të mia, po unë flas në emën tim normal, procesi është i një dekriminalizimi të madh që duhet pasuar institucionet në Macedoni, shoqëria në Macedoni në përgjithësi, një regjenerim të institucioneve të degeneruara që u kuptua nga gjithë përgjimet të cilët u lëshuan vitin e fundit dhe nga vetë procesi i nënshkrimit të marrëveshjes së përzhinos me pasojat e formimit të prokurorisë speciale, e cila duhet pikërisht të merret me këto degenerime dhe keqpërdorime të institucioneve, është një proces i cili në qoftë se e rrumbullaksojmë shumë dimensional, shumë kahje janë duke u zhvilluar Maqedoni dhe në qoftë se themi tani zgjedhjet janë të vënuara ose të hershme, unë kisha me thënë se zgjedhjet për zgjedhje Maqedonisë nuk i duhen, vetëm për të pasur zgjedhje, se data e rregullt ka kohë, gati edhe 2 vjet. Nga ana tjetër, vetëm sa për të mbajtur zgjedhjet nuk do ta nxjerrin Maqedoninë nga kriza, në qoftë se ata nuk janë të përgatitura mirë, në qoftë se ata nuk bazohen në një regjistër të pastër të votuesve me drejt vote, në qoftë se ata nuk bazohen në një transparencë maksimale ku do të jenë të gatshëm garuesit të pranojnë rezultatet që do dalin nga kjo garë dhe normal nën kuptohet një proces shumë i rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Maqedonisë, po mos harrojmë se këto zgjedhje janë në një monitorim shumë të ashpër edhe nga faktori ndërkombëtar, i cili është tani pjesë e procesit me vetë nënshkrimin e marrëveshjes së përzhinës dhe nga cila varet nga pranimi ose mos pranimi ndërkombëtar i këtyre zgjedhjeve si fair, kredibile dhe të pranueshme, varet edhe fati i Republikës Maqedonisë, me këtë edhe fati jon si qytetar të këtij shteti për të antarësuar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Mos të harrojmë reformat të cilët janë të adresuara në ndaj institucioneve të Maqedonisë, në raportin e Pribes dhe në raportin e Komisionit Evropian, të cilët ende nga larkë nuk janë filluar që të realizohen, andaj unë mendoj se sinjalet edhe pse tradator kanë ngel, ashtu si që thatë gjerë në të themi rrugën pakthim, në qovë se nuk mere një vendim ndryshe nga vendimi paraprak që e ka marë parlamenti për shpërbërjen, më thonë hyret me një rrugë e cila nuk ka kthim dhe që duhet pa tjetër pasaj të mbajnë zgjedhjet me 5 qershor, u mendoj se ka ko që ky parlament në këtë përbërje tani të marë një vendim tjetër, që mos tjetë vetëm data si datë synim, por të jenë zgjedhje të lira, fair, demokratike dhe të pranueshme, mbrenda dhe ndërkombëtarisht që Maqedonisë t'i hapen dyert e perspektivës, ajo dyert e ciklit të ri të krizës së mbrendshme, dhe normal nënkuptohet ky proces i cili tani e përmenda në fillim se është një proces i madh i dekriminalizimit në të shoqërive dhe të shteteve dhe të institucioneve në Ballkan, të vazhdoj me këtë tempo që ka filluar para gati një viti edhe në Maqedoni. Tani sot kemi një situatë krejtësisht të re, kemi ministra që dhanë dorëheqje nga radhët e VMRO do PMNE-s, për arsye se ishin VMRO-s, për shkak se ishin të shenjestruar në përgjimet dhe bisedat telefonike, kemi ministra shqiptar të cilët para 2-3 ditëve dhanë dorëheqje, do të thonë krejtësisht një gjeneratë e re ministrave të cilët sot zyrtarisht filluan të morën detyrën dhe obligimet që dalin nga detyrë, dhe mendoj se në qoftë se ky binar vazhdon të zhvillohet edhe më tutje pa u ngutur, për shkak se dikuj normal që i ngutet në këtë proces, po pa u ngutur për shkak të interesave individuale dhe grupore, Maqedonia ka shansin të dalë nga kjo krizë. Zotis, me disa mandate keni qenë deputet i parlamentit të Maqedonisë. Cili është vlerësimi juaj? Mund të ketë ndonjë ndryshim shumë rënjësor mbrenda NATO të themi kushtimisht që të bëhet ndonjë ndryshim për mbajtjen e datës së zgjedhjeve apo do të shkohet me datën tani më veç të caktuar? Po fatos për të ardhur në përgjigjen direkte të pyetjes tënde, jam i detyruar dhe unë të bëj një retrospektiv, do mundohem
një kronologjike, por pak më shpejt, kuptohet. Është një vërtet se Macedonisë 6 herë jepet nga raporti i progresit edhe rekomandim pra për të zhvilluar ose për të filluar negociatat për antarësim në BE. Mirë po, raport pas raporti në vend se qeveria e Macedonisë pra ti evidenton dhe ti përmirëson respektivisht të bëj progres në këtë drejtim, të gjitha raporte që vinë me radhë pra viteve të fundit, edhe pse Bashkimi Evropian është munduar që të balansoj për t'i dhënë shans gjithni pra qeverisë të Macedonisë dhe subjekteve tjera që dalë nga dalë pra të merë atë rrugëtimin e drejt dhe të vërtet pra drejt antarësimit në BE, kuptohet edhe në NATO me që shumë çështje që kanë të bëjnë me kriterium dhe standardet për antarësim në BE, janë edhe standarde dhe kriterium edhe për antarësim në NATO, me që ato janë shumë komplementare. Vim në përfundim pra që në vend që të kemi përmirësim, të kemi një keqësim dramatik të situatës në Macedoni, që karakterizohet dhe jepet pra kualifikimi krizë politike, që herë-herë, duke pas për asysh të rastin e Kumanovë dhe disa rastet tjera, ka marrë dhe dimenzione të sigurisë ose të destabilizimit eventual. Dhe nëse i kemi këto të gjitha këto parasysh, atëherë kuptohet se BE-ja, Bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në përmes përfaqësuesve tyre, sepse SBA-ja këto vërejtje i ka bërë dhe për mjet raportit të State Departmentit për çdo vit që e kemi edhe për Maqedoninë dhe për shumë shtete tjera, erdhe në përfundim se duhet të intervenohet në mënyrë shumë intenzive, dhe në mënyrë shumë direkte në Maqedoni, në përmjet ndërmjetësuesve, komisarit Han, eurodeputetve, ambasadorëve këtu, sidomos këtu duhet da daluar pra ambasadorin Ora dhe Shtetet Bashkuara Bejdi. Dhe ku erdhëm tani? Erdhëm në një situatë kur edhe sot, ja, si kur ju me të drejtë e shtronë në pyetje, që do të ndodhë tani. Unë vetëm ju përkujtoj, edhe pse ju sigurisht e dini, se me 23 shkurt, unë në këtë studio, neve vlerësuam një situatë dhe erdhëm në përfundim se duhet të shtyjen ose të prolongohet data e zgjedhjeve. Dhe tani shumë shpejt mund të shtrojmë pyetjen në vetë vetës e shtrojmë. 23 shkurti, sot është 5 prill. Dhe nëse bëhet një analizë shpejt, pa ndonjë thellim, vim në një përfundim se a ka ndryshuar diçka, është përmirësuar diçka. Nëse atëherë kemi përmend çështjen e mediumeve, nuk ka lëviz asgjë, përkundrazi. Nëse përmendim listën zgjedhore, është bërë një hap përpara, por ai hap përpara vetëm diçka e ka zbulu atë të cilën e kemi thënë ne në forma të ndryshme, kur Komisioni Shtetëror pra zgjedhor definitivisht e pasi çfarë ndërlikime, çfarë situate kemi në listën zgjedhore. Dhe ajo që është më e keqja, në këtë periudhë ose prej 23 shkurtit e këndej filloi një obstruksion intenziv i prokurorës speciale dhe një ndeshje ose një klesh, një konflikt mes institucioneve dhe konflikti tani kaloi përveç partive politike, pra opozitare, sidomos LSDM dhe VMRO DPMNE, konflikti ushtri edhe në institucionet e jurisprudencës respektivisht në gjyqësor dhe në prokurori. Dhe në qoftë se kështu kemi situata, atëherë cili do jetë ai prej nesh që do thotë se janë plotësuar kushtet për zgjedhje. Mirë, po çka është interesant? Është interesant se edhe pse thuhet sot e dje se kushtet nuk janë plotësuar, sikur lexoj midis rreshtave, lexoj edhe të diplomatët, sikur duan pra të na i lënë topin pak më shumë neve këtu subjekteve që janë në Maqedoni, ta sjellin vendimin, ose nga ajo që e dëgjuam sot nga e përmendi Dipolozhani Danielson, drejtorin e drejtorisë për zgjerim nga Komisioni Evropian, ai sot një fjali e tha kështu: duhet edhe shumë punë
që të kemi zgjedhje kredibile, zgjedhje të lira demokratike. Nga ana tjetër, edhe shumë punë, edhe pa kohë unë këto dy punë nuk mund t'i lidhi. Nesër duhet të shpërbëhet parlamenti. Zotë Aziz, sa ndihmojnë këto vlerësime kontradiktore, varësisht nga cilja palë vinë se janë plotësuar apo jo kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare? Taj. Këtu para se gjithash kam deklaratën e kryetarit të parlamentit Veljanovski, por edhe të disa antarëve të KSZ-s. Shikoni, mos kishte, nuk do të kishte thanje kontradiktore, sikur situata krejt nuk do të ishte asi polarizimi, për shumë, e cila natyrisht që bjen edhe të pozicionime ekstreme, të cilët mande ato përdoren për të ardhejt e një kompromis i cili është diku ka mesi. Dhe në një ambient tillë të jetë polarizues dhe të politizuar skajshëm, gjithsesi që nuk mund pritet që të jemi në unison për shumë çështje fatkeqësisht. Por ajo çka mund të vlerësohet sipas mendimit tim si taqym kushtimisht përmirësim shpresdhënës, është që megjithatë në ndërkohë janë krijuar disa instrumente ose kushte, të cilët në një farë mënyrë janë të obliguara që të deklarojnë se sa dhe empje kushtet për realizimin e zgjedhjeve në përputhje me sektorët që ata i mbulojnë. Për shembull, shqetësimi më i madh është evident dhe është me drejt janë lista zgjedhore. Dhe ka shqetësim nuk është vetëm tani po erdh në renditje se ky shqetësim nga ana e Partive Politike Shqiptare është që në fillim të pluralizmit në një farë mënyre, por ama tani kemi një situatë ku mendoj që ai trup duhet të jetë më i qartë dhe të thotë qartë se si është situata me listat zgjedhore dhe a ka gjasa që në ndërkohë, edhe nëse ashtu siç tha zoti Ismeti që ka një inklinim kështu, ka një tendencë që për të dhënë një shans subjekteve të mbrojtshme për ta gjetur rrugën me ndihmën prapë të faktorit ndërkombëtar, që ato deklarohen se si është puna me listën zgjedhore, a mund të realizohet qëllimi i synuar edhe a mund të bëhet kjo punë, sepse në një farë mënyrë ai dallim cilësor që thash më parë që përmenda, është nuk ky fakt pra, u kriju një komision zgjedhor i cili i ka marrë disa kompetenca, të cilët duhet t'i ndihmojnë edhe subjekteve politike për të treguar se ku jemi në lidhje me listat zgjedhore. Gjithsesi që kjo duhet të evidentohet dhe unë shpresoj ndonë se tash mbas ditën dëgjohen një deklarat të njërit nga kryetarët, në kryetarës i qynë ata që u dheqin grupi, i cili kishte do shprejhje të qymë kështu afirmative për disa aksionet e fundit që e në marë, nuk e di sa janë të bazuara e sa si janë të bazuara, po me gjithete, a ju është organi që i thotë të punë, dhe shpesoj, duke nëmruar ata tiktakun pra që po troket shumë shpejt në të rëtorët e fundit, besoj që ata duhet të përsëris pra tjenë më të qartë lidur në këtë qështje si organ i thirur për këtë qështje. Se të në që se e lanë që ajo pun të vlerësohet vetëm nga ne vëzhgusit, analisë të ndryshme politike tjera, tjera, mendoj që nuk du t'i kontribuat shumë qështjes. Zotë Ymer, qka flet heshtja e opozitës Macedonas? E lese dhe mëja si kur më par ka qene heshur dhe nuk dhe në opinion se është për zgjedhjet e 5 qershorit apo jo. Ata her dalin me deklaranta se janë të gatshëm për të marrë pjesë, her dalin me deklaranta se kushtet nuk janë plotësuar. Për dallim nga opozita Macedonase, sot kemi deklaratat e dy liderve të partive opozitare shqiptare të PDSH-s dhe LRPDSH-s, të cilët thanë kushtimi se kushtet nuk janë plotësuar dhe ata nuk janë të gatshëm për pjesëmarrje në zgjedhjet e 5 qershorit, nëse nuk ka kuptohet ndonjë ndryshim shumë rëndësor. Po, më fatos, do më thanë, është së pari herë, bas shtyrjeve të më parshme, normal, Lëse dhe Maja nuk është e zënshme. Lëse dhe Maja me këtë të regon se ose është shumë e pregaditur dhe e bindur se do të fiton me qofë se hinë në zgjedhjet e 5 qershorit, ose është shumë i sigur se zgjedhjet do të shtyhen edhe nuk ka arsye të bëj shumë zënka dhe shumë potere. Po në taborin politik shqiptar, situata është ashtu siç e cekët, partitë opozitare shqiptare janë me deklarata pesimiste, se nuk janë të krijuara rrethana dhe kushtet të cilët janë synim për të pasur zgjedhje fair dhe demokratike, dhe unë nuk kisha hima te për në një analizë, përveç se ne realisht, jo vetëm partitë politike, për shkak se partitë politike
varësisht nga cili pozicion janë të opozitës ose të pozitës, kanë qëndrime normale dhe subjektive, dhe është e pritshme të kenë qëndrime subjektive, por ne kemi organe të cilët duhet të vlerësojnë sa janë kushtet e pjekura ose jo. E para është Komisioni Shtetëror Zgjedhor, i cili gjerë tani nuk ka dhënë një vlerësim se au pastrua lista zgjedhore. Au vizituan gjithë ata persona të dyshim të cilët dualën nga ajo analizë e famshme e votuesve eventualisht padukshëm, të cilët zgjedhjet e kaluara kanë qenë të, ti themi, pjesë e manipulimit të rezultatit zgjedhor, dhe mendoj se këtu është e çelësi kryesor që ne nesër duhet gjithsesi ta presëm së pari si qytetar, normal, se partitë politike mund të kenë edhe informata më të hollësishme, për arsye se kanë të deleguarit e tyre mbrenda Komisionit Shtetëror Zgjedhor, dhe ato e dinë ndoshta se si shkon puna dhe procesi, por qytetarët e Republikës Maqedonisë kanë të drejtë të dinë se Komisioni Shtetëror Zgjedhor nesër a do dalë me një deklarim, a është Maqedonia e gatshme, a është lista zgjedhore pastruar për fer zgjedhje dhe pa dyshime se do të ketë manipulime me votues fiktiv. Për arsye se nëse nesër nuk del Komisioni Shtetëror Zgjedhor, mbas nesër bëhet veç më vonë. Nëse nuk miret një vendim i ri për shtyrjen e zgjedhjeve, pastaj gjithë afatet janë të kota. Nuk kemi kohë as për revidim, a më pak eventualisht për ankesa të mundshme se mund të ngelin brenda asaj liste tepër se 1,5 milion votues të ngel edhe qytetarë të cilët mund të eventualisht edhe të manipulohen për arsye të rezultateve. Sot në media hasa në një titull shumë interesant dhe shumë tërheqës. Ishte kështu paraforsisht se zgjedhja nuk do të ketë, po çështja kryesore është kush do ta thet ato në opinion. Tani kemi kështu miq edhe shok edhe qoftë ndërkombëtarë, qofte njohësit, në më thënë, të politikë bërjes tu në Maqedoni, kemi edhe më herët informata, edhe unë ashtu kanë ardhë se nuk do të ke zgjedhje për në 5 qershor. Po mos me pas zgjedhje në 5 qershor, jo duhet dëkush të thotë, po duhet dëkush të dalë me argumente se pse nuk duhet të ketë. Se nuk është puna, tani flasim për shtetë. Në qofë se ne arsye pa arsye, caktojmë data, prolongojmë data, marim vendime të dyta, të treta, më dhe ne pastaj nuk i ngjajmë as shtetit, as institucioneve. Ne devalvojmë gjithë institucionet e shtetit në qofse pa argumente, pa arsye, marim vendime. Ta një shifni gjukatën kushtetuese, me gabimin ose me dëmin, me vendimin e fundit që e mori për këthimin e kompetencave të presidentit, pyet një qytetarët e Maqedonisë, sa i besojnë më asaj gjukate? Më dhe në qofë se edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk është në nivelin e detyrës e vetë, nuk del kjartë me verdikt se a ka kushte për zgjedhje ose jo, edhe ajo, ai zinxhir i fundit, ajo alk e fundit e besueshmërisë në institucionet mund të humbet. Thjesht dhe ajo nuk është për të mirën e shtetit, as të vendit, po as të ardhmes tonë. Zotismet, a duhet që Komisioni Shtetëror Zgjedhor të lihet jashtë presionit politik, të mërë një vendim, një qëndrim të cilin do të prezenton para opinionit se a janë plotësuar kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të 5 qershorit. Në këtë drejtim do të kisha cekur vetëm këtyre ditëve u dol se ka përfunduar kontrolli i atyre 100,000 votuesve kontradiktor, si ti quajmë, fiktiv, fantom, dhe si mbas asaj u mor një farë si përshtypje se gjithë procesi ka përfunduar. Po ai procesi përfunduar duhet nga dikush të aprovohet, dhe të pranohet. Po mirë, në situatat të këtila, më relevante dhe më kompetente do të ishte si kur Komisioni Shtetëror të thot fjallën e fundit, pra se janë plotësuar dhe ose nuk janë plotësuar kushtet, me që ajo detyre dhe i është dhampa dhe kanë për obligim si institucioni i formuar me kompetenca pak më të mëdha, me ingerenca, kuptohet. Mirë po, është një rezervë dhe ke ata. Më thënë, ata ndoshta nuk duhet të apresin të ashtë ditën e fundit, sepse me gjithate nesër duhet të vendoset për shpalljen e zgjedhjeve,
pas nesër, po nesër parlamenti duhet që përbëhet e kështu me radhë. Mendoj se në këtë rast Komisioni Shtetror, Zgjedhor dhe Odiri, ose OSBE-ja bashkë me Odirin, do t'japim vlerësimin. Odiri ose OSBE-ja bashkë me OSBE-n duhet të jenë relevancë për faktorin ndërkombëtar, për t'i bindë ata se gjithçka është e gatshme dhe ata janë të gatshëm pra që të marrin pjesë në kretat e që duhet pra sa i kanë obligimet e tyre për të përcjellë zgjedhjet, për të menaxhuar punën e vet pra zgjedhjeve dhe komisioni shtetëror. Mirë po, prap fjalën e fundit e kanë partitë politike. Dhe këtu është tragjikomike, ndoshta është edhe interesante se në shtete normale, në situata normale, në kushte normale, zakonisht opozita është më interesuar sa më shpejt të ketë zgjedhje, sepse ajo lufton për të marrë pushtetin ose për të kthyer pushtetin kështu më radh. Këtu te ne ndodhe kundërta. Partitë të cilat janë në qeveri ju ngutet shumë ju ngutet që të mbajnë zgjedhje sa më shpejt. Në që se do të ishte kjo krejtësisht punë sinqert se duhet të delë shtetin nga kriza, prandaj duhet të mbajnë zgjedhje, si që thonë ata duhet mbajnë zgjedhje, duhet të fitojmë ne që të dalim nga kriza për të harruar për një moment se krejt këtë krizë e solën, pra e soli ajo qeveri, e cila i dha alibi, i dha mundësi, ose i dha shkas pra opozitës që të delë edhe me materialet e cilat janë kompromituese sa i përket korupcion, kështu kriminalizimit, dhe në situatë të këtil, pra, me të drejtë, thuhet se këto janë zgjedhje të jashtëzakonshme, sepse duhet të ndodhin në rrethana të jashtëzakonshme. Në çështë i kemi rrethana të jashtëzakonshme, atëherë shtrohet pyetja me zgjedhje jo demokratike, jo të lira, jo kredibile, jo mirë të përgatitura, po edhe që edhe ma soft, ma but, atëherë shtrohet një pyetje që është plotësisht arsyeshme, si pyetje që shtrohet, a thua me zgjedhje të këtilla mund të dalim nga një situatë e jashtëzakonshme ose nga një krizë politike e cila ko pas kohë po merr edhe për masa ndoshta dramatike. Zoti Aziz, a mund të si e vlerësoni rolin e faktorit ndërkombëtar konkretisht të dy ambasadorëve udhëheqës në vend sa i përket të daljes së Maqedonisë nga kriza politike, të ambasadorit të Shqipërisë Beli dhe të BE-s Orav, janë këta decit sa i përket tregimit të kushteve, se si shadhe një prej panelistëve, se po e hudhin topin më tepër të vendasi, që është shumë normale. Varësisht se nga po prononcohen në cilin medium, ashtu edhe po interpretohen nga ana tjetër deklaratat e ndërkombëtarve? Çështja e interpretimit gjithsesi është çështje e lirisë së cilit medium, edhe përgjegjësisë të ndërgjegjes të atij që interpreton. Por padyshim që ambasadorët si profesorë diplomatik të shtetit ose shteteve përkase siç është rasti me zotin Orav, ata janë të kujdesshëm që në kuadër të kornizës të mandatit vet që është i definuar me dokumentet ndërkombëtare, që të luajnë rolin e tyre pozitiv për të ndihmuar ta shtyjnë Maqedoninë në drejtimin e duhur, por gjithmonë duke marrë parasysh edhe premisat e një shteti sovran, i cili ka përgjegjësinë kryesore për të treguar gjithmonë dhe çdo fazë, sidomos me që jemi pretendent dhe aplikojmë ose kemi shprehë dëshirën edhe për NATO edhe për EU, që neve në çdo hap që e bëjmë në pjekurinë tonë politike të tregojmë edhe si thuash të tregojmë pjekuritë të nivelit caktuar, e cila do vlerësohet nga ata mande dhe ajo në një farë mënyrë bëhet është pjesë e asaj që shkaquhet principi kondicionalitetit, pra i kushtueshmërisht, pra çdo hap kushtëzohet me hapin e ardhshëm, si një proces tipik, domethënë për integrimet të shteteve të caktuara. Dhe këtu gjithsesi ata besojnë që janë edhe në siklet, jo gjithmonë janë komod, sepse ne shpesh debatojmë për shkakun për çështjen ose kërcënimi kryesor ndaj Maqedonisë, ose ai shkopi që thuhet
Shkopje dhe Karrota në atë kontekst, pra, gjithmonë përmendet marja e rekomandimit për të qenë antare, pra, për të propozu këshillit antarësim, dhe ajo merret si një nga kërcimet kryesore, dhe ne shpesh qytetarët tanë edhe ka herë janë edhe në lehtësitje ose për shkak të nuk janë me siguri të gjithë njësoj të informuar, sepse ata shumë mendohen për ta bënë një hap të tillë, sepse Maqedonia me disa veprime të veta, mbase ka herë dhe ka rrezikuar me të vërtetë një hap të tillë nga ana e Unionit Evropian. Mi po dua t'i rikujtoj edhe opinionit, pa gjithsesi edhe shpesh rastin që ajo nuk bëhet vetëm për arsye se ata na kanë ne shumë hatër, edhe janë gatshëm na dyrojnë çdo gjë që neve do të bëjmë ose do të bëjmë duke mos bërë atë që duhet bërë, pra. Por ajo është një princip i Unionit Evropian, i cili bazohet në një proces i cili nuk ka kthim mbrapa. Ju e dini që në Unionin Evropian mund të bësh antare edhe ke kushte për të hyrë në Unionin Evropian, por ama nuk mund të dalësh më ndër prase ose nuk mund të nxjerrësh më lehtë. Është proces i pakthyeshëm, edhe avancimet në vlerësime në një farë mënyrë e kanë atë kuptim. Pra, do të ishte dështim edhe për Unionin Evropian, sikur një shtet i cili ka aplikuar dhe është në procesin e aplikimit, në një moment caktum do t'i merreshte ajo që më parë i është dhënë. Dhe mendoj që kjo është një relacion shumë interesant mes dy shteteve dhe që mes dy subjekteve ta qëmë kështu, ndërkombëtar, pra Unionit Evropian dhe Maqedonisë, e cila në një farë mënyrë i detyron të dy palët që t'jenë kujdesshëm në këtë procesi, sepse siç thash, mund që për shkaqet të caktuara të bëhen precedenca të caktuara, të cilët nuk do t'i shërbejnë mandi edhe filozofisë të integrimit evropiane. Në këtë kontekst mendoj që ato janë duke luajtur rolin e vet, më vërtet shumë aktiv, dhe janë duke i ndihmuar Maqedonisë. Mendoj që rezultati i shumë çkaje që është arritur deri tani është në mas të madhe rezultat edhe i intervenimit dhe i kontributit tyne, qoftë i ambasadës amerikane, qoftë i Unionit Evropian. Dhe se shpresoj që i njëti kontribut dhe me të njëtën energji, ato dhe të angazhohen në plotësimin edhe të, si thua, të mangësive tjera, që po evidentohen çdo ditë edhe nga vetë ato, pra, që dhej në 5 qeshor, pra, të mund, që ne në 5 qeshor të mund të kemi zgjedhje me kredibilitet të plotë. Është, duket pak e, si thua, e fështirë të besohet, që njerëzit besojnë më që kënë datë mund të shtyhet. Nga jo që ka pëndëgjojmë, nga përgatitit e OSB-es, nga shumë aspekte që edhe këtu edhe u përmendën, faktisht në një farë mënyre është evidente që procesi më po rrin atë pikën e ngopjes. Zoti Smeti është edhe kimist, edhe din që edhe në procesin kimike ka një pikë të ngopjes në komponimet që interaktojnë substancat, dhe atë do një zgjidhje. Mendoj që faktorët ndërkombëtarë, po shpresoj edhe të faktorët e mbrendshëm, pra, sepse me gjithë të unë logaristë një ndërgjithësime dhe përgjithësi edhe të faktorët e mbrendshëm, dhe ta diktojnë që ka arrit procesin një pik të ngjimjes, i cili, si të thuash, mos kapja e momentit caktuar, për me i bë disa hapat të duhura, mund tjetë jo i këndshëm për rrjetat e matutjeshme të demokratike në Maqedoni. Zotimer, shumë ambasador të vëndeve të BE-s të akredituar në Maqedoni, por edhe gjatë deklarimit të sotëm të drejtorit të përgjithshëm të BE-s për zgjerim, Christian Danielson, sikur se ata në fillim ishin për një caktim të sakt të datës në mbajtjeve së zgjedhjeve. Po pasi që koha kalonte, ata më tepër insistonin në përmbushjen e kushteve, se nuk janë data e zgjedhjeve aq e rëndësishme se sa të plotësohen kushtet. Ka ndryshuar pak raporti i ndërkombëtarëve në këtë drejtim? Po, në qoftë se pak kthehemi në janar, deklaratat e fuqishme të zotit Fylle se zgjedhjet do të mbahen, po pastaj retërimi mbrapa se nuk është vetëm data me rëndësi të veçantë ose nuk është patjetër vetëm një datë të caktohet, po janë kushtet dhe zgjedhjet ata të cilët duhet të jenë kredibile dhe të pranueshme pa marrë parasysh datës, dhe mendoj se pak a shumë vizita e zotit Danielson sot i përngjan asaj të vizitës së parashtimit të fundit, parashtyrjes së fundit të zotit Fylle. Andaj mendoj se e tha Ismeti kush do ta thote se zgjedhjet duhet të shtyhen. Unë nuk e dija do të shtyhen nesër ose
kur është afati i fundit për të shti, por paralajmërimi i Zotit Danielson se ma më rëndësi janë që zgjedhjet të jenë kredibile, zgjedhjet të jenë të pranueshme dhe zgjedhjet të jenë në një maksimum të transparencës, ato janë më të rëndësishme, jep një paralajmërim se diçka do ndodhë. A do të dale Komisioni Shtetëror Zgjedhor me një vlerësim të ri nesër, ose do të dale OSB-ja Odiri, i cili është këtu, monitoron një vetëm ambientin e në Maqedoni, në tërsi, por monitoron edhe punën e Komisioni Shtetëror Zgjedhor, monitoron shumë aspekte situatën që zhvillohet në Maqedoni, ndoshta ata do të dalin, cili do të thejnë akullin, por shpresoj se diçka do të dalë, dhe ajo do tjetë pastaj e plot pranueshme nga gjithë faktorët, partit politike të cilet janë nënshkruese të marrëveshjes së Përzhinës së bashku me faktorën ndërkombëtar. Po, mos them pse edhe jo, në qoftë se deputetët shqiptar para dy muajve bën një burni të madhe, shpëtuan Maqedoninë fund-fundit nga një krizë shumë e thellë dhe dhanë propozime të reja për vazhdimin e datës ose për anulimin asaj date e cila kishte për caktimin zgjedhjet të jenë në mars dhe ushtin ato të jenë vetëm në qershor, ndoshta edhe diçka e tillë mund të ndodhë, por kur flasim për faktorin ndërkombëtar, ambasadorët janë heroj ta. Definitivisht të kishte ngel puna dhe situata vetëm në duart e partive politike, si nga ata shqiptare, si nga ata maqedonëse në veçanti, mendoj se ne sot do të keshim një situatë shumë të komplikuar, në mënyrë të skajshme, mos të përdor ndo një frazë të fuqishme, se do të ishim në një hendek të një, ose në një brek të një luftës civile, se edhim situata si ishtë para, vetëm para 8 muajve, me gjitha ato protestat të cilët ishim para parlamentit, para qeveris, institucionet të blokuara dhe gjithë shka që nuk funksiononte, dhe mendoj se faktorin ndërkombëtar këtë rast, mbas vitit 2001, ku ndërmjetsoj dhe shpëtoj Maqedoninë, për së dyti intervenoj dhe shpëtoj prap edhe njëherë Maqedoninë me marrëveshjen e Përzhinës. Duhet ndërgjegjësuar faktorët politik në Maqedoni, veçanërisht ata të cilët janë nënshkrues të marrëveshjes së Përzhinës, këtë shans dhe këtë përkrahje që kemi nga ndërkombëtarët, veçanërisht amerikanët, dhe bashkësi evropiane, të cilët na e don të mirën si vend dhe si shtet, nuk duhet lër anësh, duhet shfrizuar si momentum të mirë për përgatitje të mirë të zgjedhjeve, pa marr parasysh a do të jetë kjo datë veç më e caktuar ose do të shtihet, po para së gjithash, më me rëndësi janë që ato zgjedhje të jenë të pranueshme për garuesit, të jenë të besueshme për votuesit dhe të jenë të pranueshme normal nga Opse, Odiri, cili do të monitoron me një vlerësim të lartë, se nga ata zgjedhje, neve pastaj si shtet, në mvaret edhe ardhmëria jo në familjet e mdhaja si NATO dhe bashkësi evropiane. Ne si shqiptar, jemi jetësisht të interesuar që të jemi pjesë e familjes e NATO-s dhe bashkimit evropian. Aty është Shqipëria, aty është Kosova, dhe andaj nuk kemi alternativë dhe këty procesi duhet të kontribuojmë me gjithë kapacitetet tona intelektuale që i kemi, qoftë si individ, qoftë si parti politike. Ti kthemi obligimeve tona, ne folëm për pastrimin e listës zgjedhore, për kompetencat e KSZ-s dhe çka ata duhet të bëjnë ndoshta gjatë ditës së nesërme, dhe çështja e dytë shumë e rëndësishme është çështja e mediave. Dje parlamenti nuk pranoi propozimin e shoqatës së gazetarëve të Maqedonisë për propozim ligjin për media. Cili është vlerësimi juaj se pse kjo këmbgulësi e partisë në pushtet për të mos bërë edhe një hap sado të vogël në miratimin apo zbërthimin e çështjes së mediave, që është bërë një prej kërkesave kryesore edhe dalë edhe nga marrëveshja e Përzhinës? Po ne duhet të kemi parasysh se kjo garnitur udhëheqëse ose kjo qeveri, të kuptohet se Vëmërode Pomaneja ka pas një qasje edhe më të theksuar, e ka bazuar punën e vetë dhe veprimet e veta në një propagandë. Dhe kur themi propaganda, ajo është më shumë se sa ta kesh në kontrol ndë një medium, diçka më e madhe, se zakonisht ajo propagandë që kanë zhvilluar disa mediume, megafon të VMRO dhe PMNE-s,
si që është për shembull Siteli, Kanal 5, po një pjesë edhe si servisi tuaj, sidomos ai në gjuhën maqedonase. Definitivisht këtu është edhe refuzimi i VMRO-s dhe PMNE-s, pra që të bisedoj ose të bëj një reformim pra në media dhe që është e vërteta rezistenca e VMRO-s dhe PMNE-s për të ndryshuar diçka në mediumet, ka qenë ndoshta edhe më e madhe se sa për të themeluar ose për të formuar një institucion si që është e prokuroria speciale. Po ta këshin ditur se do ju delë kështu puna edhe me prokurorën speciale, ndoshta do ta këshin bërë edhe atëherë këtë rezistencë edhe më të madhe, dhe duhet theksoj nga një konferencë e djeshme në cilën unë isha një koqirë pra me qilën Euroatlantiku, kemi tri porosi të ambasadorit Bejli, sa i përket pa dhe më dhënë mediumet dhe listat zgjedhore dhe ndarja e pushtetit nga shteti, dhe një fjali që për herë të parë unë e dëgjova, dhe më thamë në kretë atë aktivitetin e ti, thot, nëse edhe më tutje vazhdojmë të lëmë punët për gjysëm, a ne me të vërtet i kemi lëmë punët për gjysëm, atëherë Macedonia rezikon të humbe dhe shumë aleatë, të cilët do të përkranin për antarësim në BE ose në NATO, dhe do t'i kthehet pra si një kundërshtim për të vazhduar Maqedonia rrugtimin euroatlantik. Dhe kur jemi pra te mediumet, unë mendoj se këtu është edhe rezistenca më e madhe, por duheshte partit politike shqiptare të bëjnë një presion pak më të madhë që të identifikohet, edhe pse si pas me identifikohet VMRO dhe VMNE-ja këtu me rezistencën më të madhe, mirë po nuk i bëhet në një presion pak më i madhë pra që të mbetet vetë në këtë drejtim. Sepse neve ndoshta do vim edhe në atë situatë. Në qovë se ndodhë pra që në shpërbërjen e parlamentit të votojnë vetëm VMRO dhe PMNE-ja dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe këtë jetë ai numëri i votave që do vendosë për të shpërbër parlamentin edhe për të shkuar në zgjedhje me 5 qershor, prapë ne nuk e kemi zgjidhur problemin. Do me thënë, kriza mbetet, mendoj se do thellohet, mund të dalë edhe më shumë në rrugë, por unë mendoj se këtu faktori ndërkombëtar prapë do të ketë fjallën kryesore, sepse ata i kanë mësuar pra lideret, i kanë mësuar pra ambientin politikë të Maqedonise, nuk jemi në gjendje në vetë t'i bëjmë disa punë, pak po ndërhyjnë atë që e tha dhe të t'jazizi se ata janë shumë të kujdeshëm edhe ne jemi të kujdeshëm në fakt. Ata janë shumë të kujdeshëm, unë mendoj se ne nuk jemi të kujdeshëm. Duhet të jemi të kujdeshëm. Ashtu, më falë, nështë nuk citova. Dhe ne duhet të jemi të kujdeshëm. Po për fatë të keqë, nuk jemi të kujdeshëm sa janë ndërkombëtarët. Dhe shumë qarë që këtu, pro VMRO, ose ashtu, i kam dëgjuar intelektuale, analiste, kështu më radhë, zakonishtë kur ndërhyjnë pak më shumë bashkësia ndërkombëtare, qoftë BE ose Qytetet e Bashkuara të Amerikës, fjalia e parë e tyre është pse na përzihen atë shumë në punë të mrenshme tonat. Edhe me njëheri janë atemojnë, themi si kompletist, antiperendimor. Zotja Aziz, edhe optimisti më i madhë nuk mund të preqen brenda 24 orëve të ketë ndo një ndryshim aqë rënsor për sa i përket të çështjeve së medjave. A mund të ndodhë që kjo të kemi zgjedhjet e 5 qershorit pa reformim të sferës mediatike? Do të është kjo e pranueshme për pjesëmarrësit në garën parlamentare? Me njërë të them që unë nuk jam një ekspert i madh i medjave që të baj vlerësime e kompetencë, por gjithsesi si një vëzhgus nga anash dhe duke vlerësu se medjat me vërtet janë shkashmërisht të nevojshme për një ambient demokratik dhe që ndikon në krijimin e klimës, pra edhe për zgjedhjet,
edhe për ndërtimin e demokracisë gjithsesi, por sidomos për zgjedhjet ku aty gara është më evidente dhe ku mjetet janë pak më pak ta qujmë kështu të soft, ose të buta që thonë. Por megjithatë, unë mendoj që do ta përsërisë atë që e thash, sipas mendimit tim, pra duke marrë parasysh besueshmërinë e vogël që të mund të shtyhen zgjedhjet në sekvenca kështu ko pas kohe, a është e mirë, a është e keqë, është çështje e vlerësimit dhe çështje e analizës se si ta bëjmë, por megjithatë qytetarët e Maqedonisë nuk u kanë borx kërkujt që të bien para një dileme hamletiane, ta zëm për shembull, që ai thotë thjesht mos jesh, ose nga aspekti i procesit i bie të merr pafund apo fundi të mërshëm në një farë mënyrë. Ne nuk guxojmë qytetarët të bimin në këtë dilemë, sepse megjithatë jemi një shtet i cili kemi pranuar principet demokratike dhe standardet e tilla, ndonse ata vështirë i plotësojmë ka herë, dhe se jemi në mbikëqyrje të Unionit Evropian dhe të instrumenteve të saj, sepse jemi partner me ta, sepse procesi i integrimit ne kupton atë që u përmend këtu edhe nga zoti Ismeti që përzi ose për kujdesjen e faktorit ndërkombëtar, për proceset tona dikush e quajnë paternalizëm ose përzihen në punën e mëshme, që nuk është as pak ashtu, sepse procesi i integrimeve në një familje, ta qymë një klub, si që është Unioni Evropian, është procesi dhënjes dhe marjes. Në një familje ti jep edhe pjesë sovranitetit për atje ku pretendon që të shkosh, dhe ata normalisht ndihmojnë ty mandim me atë që ata kanë, edhe financiarisht dhe me instrumente tjera, që ty ma letë të përmbushë ata kritere. Dhe kështu nuk ka të bëj, është këti pa drejt pra adresimi, ose si thuesh, orientimi i shigjetave ndaj këtyre ndërhyrjeve si që gjitha amitësore, për kundrazi, ata e në partnerët tanë dhe ne bashkë po bëjmë diçka për cilën jemi marveshtë. Dhe kjo është pjesë e marveshtjes që është edhe me stabilizim asecimin, po edhe me këtë dialogun që ne i famënuje në vakumin që u krijua për shkak se stabilizim asecimi nuk rezultoj me kandidaturët pilot dhe fillim negociatash, u kriju një ambient tjetër, i cili të mbaj gjallë pra ne i famënuje relacionin, gjithsesi që ne bashkë me këta qytetarët tanë duhet të japim shansë që ato me të vërtet mos vinë para një dileme të tillë, sepse e meritojnë në një farë mënyrë një perspektivë më të mirë dhe shpresoj, dhe që ta përfundoj fjalin, pra, shpresoj që edhe si kur zgjedhet normalisht dhe të procesohen ashtu si që janë para pa, duke marra pra që opse ose bëjen o dire kujtë që ka të përgatit që bëhen, mendoj që faktorën ndërkombëtar edhe në atë segment dhe duhet të japim kontributin e tyre për të rregullu edhe për t'i kriju standardet e nevojshme që animet, ideale nuk ka, po animet mos jenë të ati loj që kanë qenë dhe i tani. Por më duhet të shtoj se, atë që edhe u përmendu, me gjithatë në këtë kontekst, du t'ishte mirë që t'ishte për gjithë kontekstin medial, por media shqiptare, nga jo që shofim, nga pluralizmi i tyre, edhe nga ajo që kanë në ajer të animokemi në Maqedoni, nere kemi një ambjend në vërte pluralist dhe ku mediumet të ndryshme dhe mendimet të ndryshme vinë shprehje në këto mediume pas që penges, që është një cilësi dhe është një, si të thuash, një virtyt, ta qymë kështu, edhe asa që ka është komponent shqiptare e ambientit social ma që e një, sepse me të vërte, mediat në gjuhën Shqipe nuk mund të akuzohen, ose nuk mund të krejtësisht së pak të akuzohen, se janë kryek futëtën për njënën anë, apo për tjetën anë, ndonë se mund vërhen nuansa, por ata nuansa në kontekstin e krijum janë gati edhe natyrshme. Zoti Meraj, njeri që ishte më këmbgulës për të bërë ndryshime në sferën mediatike, zdo mendë është eksperti belg Van Hojte, i cili tani po komunikon me ne vetëm për mes porosive në Twitter dhe macave. A të shoja i dorë? Mendoj se zoti Van Hojte ka bërë një punë shumë të madhe. Jo ndoshta aq të madhe në pjesën e ekspertizës, edhe pse ai si ekspert ka ardhur, aq sa bëri punë ndoshta të ngacmoj dhe të filloj një proces të vetëdijsimit të shoqërisë civile, të pjesës intelektuale këtu në Maqedoni, pikërisht me punën e Twitterit dhe punën e macave, jo rastisht e CK-a. Zoti Van Hojte ka bërë një punë të mrekullueshme, nuk arriti që të mbaroj misionin e vetë, së paku edhe me kurorëzimin e një marveshje për reformat në media, një pik shumë neuralgjike, e cila, me të vërtet, ndoshta ngelje e funda, jo rastësisht
për të zgjedhur dhe sot e kësaj dite nuk ka një marrëveshje mes opozitës dhe pozitës. Është fakt se partitë politike shqiptare shumë pak kanë qenë të zënshme në këtë rast, ndoshta edhe më pak të kyçura me insistim të ndryshimeve adekuate. Gazetarët shqiptar ka pas të cilët kanë qenë të zënshëm, kanë bërë një kontribut të madh, por ka kjo të bëje edhe me atë që bisedohet, edhe atë që e dim, do me thënë, mediumet shqiptare, qoftë ata elektronike, qoftë ata të shkruara, qoftë portalet të ndryshme, janë shumë më të balansuara, kur i merë në një tërsi, kurse në qoftë se shqyqon lajmet në gjuhën Macedonase, qoftë në Sitel, Kanal 5, Alfa, ose MTV-ja Macedonisht njëshi, vanë thjesht, shqyqoni lajmet në Sitel dhe nuk kejnë nevoj të dilni jashtë, se kur dilni jashtë, të mersisht pastaj shqyqoni ose prekni botën e vërtet, kurse kur shqyqoni lajmet e Sitel dhe të duket se jetoni në andrat e bukurat të mira, dhe me thonë, jetoni një parajs të vërtet. Andaj, jo rasisht vëmëroja në këtë rast, bëri qka bëri, që mos bëri, që mos të filloj procedura e reformave të media, për arsyeat ose shumë mirë din se në qofë se i kanë mediat, shansat për të fituar janë shumë të mëllaje në anë e tyre. Në qofë se nuk i kanë mediat në duart e tyre, realisht nuk jo vetëm situata politike në Macedoni, por as situata ekonomike nuk është në favor të elitës politike Macedona se tani për tani të cilët janë në pushtet. Andaj është një punë e cila nuk kam baruar. Nuk e di a ka ko, nuk ka ko, gjithsesi edhe nesër të mbaroj diçka, po në qoftë se prolongohen zgjedhjet, ndoshta ka gjas, qipet e një shanse re që edhe mediumet të reformohen. Kjar, botërisht dihet se ai që i ka mediumet, ai që i ka lajmet, ai që i ka televizionin, ai ka gjasat më të mëdha të fitoj. Shifni tani që ka ndodhë edhe në shtetet e bashkuarat në Amerikës. Kush i ka aparat, i ka kandidati Donald Trump, hargjon miliona, miliona, më sëthem qindra miliona dhe miliarda, është prezent shumë më tepër se kandidatët tjerë, edhe pse është shumë kontravers në qëndrimet e veta, mirë po arrin të japë të marë rezultate të mira për profilin ati si kandidat i mundshëm republikan, për arsye se thjesht ka në anën e vetë shumë media të Amerikane. Anda edhe këtu, asgjë nuk është beteja, e din shumë mirë garuesi se kush i ka mediumet, kush i ka mediat, a i ka gjasat, edhe parat nënkuptohet, a i ka gjasat që ti fitoj prapë zgjedhjet. Në vigjilet shpërbërjen së parlamentit, ne në Macedoni u balafaquam edhe me një mini rikonstruim të qeveris që ndodhi gjatë ditës e sotme. Sa kjo do të ndihmon, apo mund të pengon në thojza, daljen e krizës Macedonisë nga kriza politike në të cilën gjendet? Po, unë po e them mendimin tim si e kam kuptuar këtë. Kjo kur u paralajmëru nuk duhet të thuhet bile se tërheqje nga qeveria ose tërheqje ministrave nga qeveria, po duhet të thuhet se po ndodh një rikonstruimi qeverisë, kësaj si që është ashtu teknike, me ministra të ri të BDI-së dhe dhe ishte shumë ma në nivel. Jo dramatika. Edhe jo aqë dramatike si që u pranua se si që jehoj në opinion. Plus edhe shkaku dhe pse ndodhi kjo është pak banal dhe unë mendoj se nuk i përket një partije serioze ose partije të madhe, pra që kytë ishte shkak për të ndodhë krej kjo. Sa i përket emrave të ri dhe ministrave të ri dhe të zgjedhur në parlament, nuk mund të japim kualifikime për ata se si janë për faktin se ata i marrin postet, është e vërtet se ata janë të ri, janë shkolluar mire, kështu me radhë. Mirë po, nga përvoja ime mund të them vetëm këte. Këto kuadrat të ri pra janë hudhër në një koncept paka shumë të huaj dhe të papranueshëm për në shqiptarët, në qovë se kreu i BDI-s e luan edhe më tutje, luan në lojën e vëmëron të pëmënaje se Grujevskit. Ta asaj klike që tani më veç ka akt akuza për kriminalitet, për korupcione, për qështje tjera, për shkeljet ligjit. Edhe në qovë se këta ministrat të ri
siç po themi ne të pastër, vehen në fushën, themi, magnetike të tyre, të vëmëro të pëmënese e Gruevskit, atëhere do të ishte mëkat i madh, pra që të keq përdoren këto kuadra të reja në një moment ose në një situatë të këtilë. Unë e kisha arsyetu krejt këtë, në qoftë se pra BD-ja definitivisht, edhe pse shumë vonë, pra i bën një parerje të këtij koncepti që e ka ndjek në një mënyrë duke e përkra Nikola Gruevskin dhe politikën e tij dhe konceptin e tij. Sepse koncepti i tij u tregu shumë i dëmshëm. U tregu i dëmshëm për Maqedoninë, u tregu i dëmshëm për shqiptarët, sepse u mendoj se fajtori kryesor që Maqedonia ka marrë rrugë të mbrapshta e përket edhe integrimeve orale atlantike, edhe demokracisë, edhe krejt asaj që është përparim ekonomike, kështu me radhë, qëndron të Nikola Gruevski dhe klika e ti ose bashkëpunëtorët e ti. Dhe në qovë se dhe më tutje i vem në pozit që të ndjekin politikën e vëmëro dhe pëmënës, edhe këta ministra të ri. Kur tani më kemi një facet hapur të aktakuzave dhe të kriminalitetit të krejot më të lartë atje, nuk është mirë pra që këta ministra të ri pra tjenë tani pjesë për të shpërla atët e cila nuk mund shpërlaat. Por, ajo që është bërë në aspektin e kriminalizimit, në aspektin e korupcionit, në aspektin e shkeljes e ligjeve, kushtetutës e kështu me radhë, ajo duhet të dënohet. Në më thënë, ajo duhet të merë epilogën në gjysh, me që është prokuroria speciale, dhe në asnjë mënyrë pra mos të vendosen në koncept, sepse koncepti i Nikola Gruevski të shumë e qartë, unë shumë herë kam përsëritur dhe du të them edhe njerë. Koncepti i Nikola Gruevski vite me radhë është anti-europian, është anti-amerikan, është me elemente pro-ruse të cilat dal nga dal janë indikative, por janë prezente në Maqedoni, është anti-shqiptar, sepse edhe mos të kemi veprimet drejt për drejta anti-shqiptare, dhe pse edhe ato i kemi, vetë fakti se paraqitet si penges për integrime euroatlantike, që për shqiptarët e shumë e rëndësishme, pak për para e tha i meri se rruga euroatlantike e Shqipërisë, ose Shqipëria në NATO, synimi i Kosovës, ose NATO janë Kosovë, dhe të gjithë shqiptarët pra me përqindje mbi 98-9% do me thënë janë pro-amerikan, pro-evropian, dhe del një faktor këtu i cili këtë eminon, e prish këtë rend. Dhe nuk është mirë pra që në këtë koncept, në këtë opcion të ti, pa dashtas ose pa vedije të vehen edhe ministrat të cilët të sot u dha një kualifikim se janë edhe pro-evropian, janë të shkolluar mirë, kështu me radhë. Zotë Aziz, a vlerësoni se eshaloni i ri i ministrave dhe zëvendës ministrave të bashkimit të demokratik për integrim do të sqell një impuls të ri, një elan të ri sa i përket organizimit të zgjedhjeve të lira, fair dhe demokratike, se para se gjithasht pas shpërbërjes së parlamentit, kompetenca kryesore kësaj qeverie do të jetë organizimi i zgjedhjeve të parakohshme. Si shpajtohen, pra, kompetencat e kësaj qeverie, duke përfshirë këtu edhe ministrat e ri, kryesisht kanë për detyrë që ta zhvillojnë procesin dhe të realizojnë zgjedhjet që ato të jenë ashtu siç dëshirojmë dhe për cilat që po flasim tani më shumë se një orë, pa të jenë demokratike, të lira, kënë kredibilitetin e tyre dhe t'i hapin Maqedonisë një faqe të re pra të zhvillimit në procesin e saj pra të rrugëtimit drejt Evropës. Nuk mendoj që do t'jetë, gjithsesi është një freski është për rrjedhat politike, por duke marë parasysh që edhe ministrat e kaluara dhe këta kanë funksionuar në kontekstin e programit politik pra të partisë që ato në një farë mënyrë i ka deleguar në qeveri, dhe se edhe për veprimet e tyre, edhe për hapat e tyre, me që kjo është qeveri përsëri politike, ndonë se në bas
ndërprerjes punës të parlamentit shëndrohet mandej me prerogativa teknike në një mënyrë, ato do të jenë në një mënyrë në të orientuara drejt këtij qëllimi, sepse siç kemi ndëgjuar, edhe përcaktimi pra edhe kryetarit të BDI-s është që të arrihet deri të realizohet një proces zgjedhor i cili më të vërtetë Maqedonisë do të japë një shans pra të re. Mendoj që ata janë si thash një freski para të gjithash me përvojën e tyre moshën sado që ta kenë të re, ata në një mënyrë nuk mund t'i quajmë në kontekstin e zgjedhjeve Maqedonisë diçka e jashtëzakonshme. Ne e dimë që këtë shtet e kanë udhëhequr bile jo vetëm teknikisht, por edhe politikisht edhe premier shumë atri se këta, se mosha mesatare e këtyne bare në mas pak të në dy raste ka qenë kjo në fillimet e ose dhe ditorin e partë të demokracis, dhe që me një ta qymë kështu si të është me një përvoj edhe të intelektuara që ato kanë, por gjithsesi duke qenë në kornizat e njëta të programit politik, mendoj që edhe jam i bindur që ato të punojnë edhe duhet punojnë për të realizu zgjedhjet demokratike, tregullta, dhe me atë, dhe ato sado që rrinë në pushtet, dhe më thënë, sado që rrinë si ministra, me ato në një farmërinë, ato dhe të mbajnë mend, edhe dhe të mund të anderojnë vetën, sepse ishë një fazë më rëthet delikate, por gjithsesi, gjithmon fazët delikate, bjen edhe freskina. Zotë Ymer, ju kur filluat aktivitetin tuaj, karierën, them, politike, keni qenë po thuaj se në këtë moshtë të sapo embruarve të ministrave të sotëm, a jemi si shëshik, plas konkretisht shqiptare, të gatshëm të i frigojemi neve të rejas, të panjohurës? Si u prit kë rekonstruimi qeveris? Pse çdoherë të vjetë në patë parë mosha e tyre e re? Besoj se këto ditë... Dështë ju e kaluara që dhe bagajë politikë? Ishte biset ose në shënjestër mosha e re e kandidatve për ministra dhe zavendës ministra, ja tani sot veç më zavendës ministra dhe ministra të ri, unë pikrisht besoj se mosha e re është përparësi, jo handicap. Unë personalisht kam pas 32 vjetë kur kam filluar aktiv të jem, të kem pozicione të larta politike. Andaj, është qështja ose pyetja ndoshta, a u desht BDI-s që këtë manevër politik të bënd të shumë maherët? Ndoshta, në momentet e para, kur plasën bombat e Zaevit dhe përgjimet, ku në qëfar forme gjithë qeverin, parë më parasysh se dikush ishte aktiv ose dikush mënyrë pasive ka kontribuar në atë që ka ndodhur në qeverin Republikës Maqedonisë viteve të kaluara, ndoshta këtë manovër politik BDI-ja u deshta bënd të shumë maherët. Atër do t'ishte shumë edhe shumë ma arsyeshme, ma pranueshme, po nuk është vonë asnjëherë. Edhe ky rast i ndrimit të petkut politik qeveritar të BDI-s është pozitiv për vlerësimin tim. Dushiroj shëndet, fat dhe sukses gjithë ministrave dhe zëvendës ministrave të ri, kanë për obligim në supet e veta shumë një pun të madhe, për arsye se do të balafaqohen me një administrate cilë tani 10 vitet e tëra, nga viti 2006, kër flasim për strukturat e vëmëros, janë veç më të etabluar aty në për ministrit e ndryshme, po shpresoj se edhe këta të ri kanë një përvoj sa do kudo të vogël administrative, kanë ndoshta me këndë edhe të këshilohen, por plus pse jo edhe këta ministra të ri të hinë në zgjedhjet qoftë ata të jenë tani në qershor ose më vonë, të hinë pa një bagazh të mundshëm i cili rizikon të kuadrat kushtimisht në thojzat i themi të vjetra të cilët dhanë dorëheqje të BDI-së që t'ju plasin afera të ndryshme edhe 2 ditë edhe 3 ditë para zgjedhjeve dhe ajo të jetë pastaj edhe me pasoja shumë të mëdha për vetë partinë politike. Është një manevër pozitiv që u desh vetëm të jetë më i hershëm. Në vigjilet e shpërbërjes së parlamentit dhe rekonstruimit të qeverisë nga dy parti politike opozitare shqiptare, kemi në opinion të dalur me kërkesa. Njëra ka të bërë me ndryshimet kushtetuese dhe tjetra me formimin e parlamentit të dy dhomash në Maqedoni. A vlerësoni se tani është koha për të hapur këto çështje apo duhet të lënë? Ato çështje mund të hapen çdo herë, po tani ata kanë vlerësuar se duhet të hapur për arsye se me siguri se ajo ofertë do të jetë ofertë parazgjedhore e të dy partive politike opozitare, qoftë për parlament dy dhomësh, qoftë për ndryshimet kushtetuese.
por dihet që është rendi këtu në Republikën e Maqedonisë. Për me bën ndryshimet kushtetuese, së pari duhet të fitosh zgjedhje, të marrësh verdiktin e popullit, të ketë shumicën parlamentar dhe pastaj të bësh ndryshimet. Unë mendoj dhe e kuptoj si vetëm një ofertë e re me cilën ndoshta do të kenë nga një kartë të fuqishme para elektoratit shqiptar. A mund të mirën këto ide edhe si një rirjeshtim i opozitës shqiptare për zgjedhjet e parakohshme parlamentare? Po, rirjeshtim, unë para se gjithash kur nënkuptoj që pyetjen ose marrënsore është, a mund të bashkohet dhe unifikohet opozita shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Për arsye se tani për tani ashtu siç është dispersuar në 3 ose në 4 tabore, gjasat për një paraqitje të përbashkët janë shumë të vogla, ama të edhe për të bërë ndryshime në skenën politike shqiptare gjithashtu janë më të vogla. Andaj ndoshta pyetja kryesore nuk është se kush me çfarë ide do dalë, se ide fund fundit ka plot, sa ka njerëz, sa çka ide. Por është puna më e madhe se a do të ketë rirështim dhe unifikim ose një paraqitje të një bloku të vetëm opozitar shqiptar. Mendoj se kjo është tema e cila duhet t'i preokupon shqiptarët dhe partitë politike. Zotëri, në këtë periudhë para zgjedhore kemi pas pak edhe përplasje, pak edhe mos marrveshje pak si të fshehura mes opozitës shqiptare. Mund të pritet ndonjë bashkim i saj? Po, unë mendoj se pritet edhe mendoj se do shpresoj dhe do ndodhë. Këtë du t'i kuptojmë. Këto parti ka një kohë të shkurtë që janë paraqitur në skenën politike. Ta shë njëra parti për të reformuar partin tjetër, pra doli si fraksion, pra partia e Zotit Sela. RDK-ja është parti e cila ka qenë edhe parlamentare, mirë po ja i ndodhë, ja i ndarja për qaja që është po ashtu një problem, dhe kemi Lëvizjen Besa, këtu kemi aty këtu paraqitet edhe PPD-ja, Uniteti. Duhet ta kemi parasysh, këto parti njëherë bëjnë veprimet e veta pra që të shtrihen sa më shumë në teren, të bëjnë infrastrukturën e vetë. Dhe pasi ta rregullojnë infrastrukturën e vetë, ata do ta vlerësojnë edhe forcën e tyre. Sigurisht më është koha e fundit pra për të vlerësuar se si qëndrojnë në teren, dhe kur ta vlerësojnë atëre do detyrohen të bashkohen. Por këtu ka një moment që duhet ta themi, se këto parti në qovë se nuk bëjnë një koalicion ose një bashkim e styre, nuk mund të jenë veç pra konkurente të denja pra të partisë në pushtet, pra të është fjalla për BDI-n. Në më thanë, vetëm bashkimi i tyre ose koalicioni i tyre do tjetë një konkurence e mirë për BDI-n, e shëndetshme do tjetë për subjekti shqiptar, sepse kjo do t'i bëj mirë edhe BDI-s, një konkurence e denjë pra në elektoratin shqiptar, dhe do zhvillohet një garë e cila do jetë pra edhe me alternativa për të vendosur shqiptarët çfarë duhet. Dhe krejt në fund një pyetje për bashkët, për të gjithë panelistët e sonte në argument, të marrim hipotetikisht se zgjedhjet nuk do të mbahen me 5 qershor dhe do të kemi anulim të tyre, që de facto do të thotë dikun zgjedhjet të mbahen në vjesht, nëse voni. Sa kjo do të thellon krizën politike në Maqedoni dhe sa është në të mirë apo në atë drejtim të daljes e Maqedonisë nga kriza politike në të cilën po thuaj se po i afrohet dhe vitit të dytë? Ai me dhënë mendime hipotetike ose përgjigje për pyetje hipotetike në politikë gjithmonë është jo falënderuese, sepse megjithatë ajo është pjesë e perceptimit mande krijohet edhe mund të krijohet si thuash uti ose shpresat pa bazuara. Do se ne nuk kemi faktor që ne e përsaktojmë atje, po ne japim një vështrim veç nga këndvështrimi jonë. Ajo të cilës unë i besoj dhe mendoj që duhet bërë edhe që mund të bije dejte, si të thuash, hapa pozitive ose arritje pozitive, është ajo që përmenda më parë. Pra, çdo proces, qoftë shoqërore, qoftë politik, qoftë mendoj natyror, bile, atë që krahasohet para me kimin, ka një moment të ngirjes, ka një pikë kur duhet vepruar dhe duhet gjithë momentin që duhet të kaluar situata. Dhe unë mendoj që
që më shumë i besoj asaj mundësie, ose teze, që, ose ta qymë edhe hipotezën në këtë rast, që zgjedhjet është pak e besueshme të shtyhen për te datës që është aktuar, por duhet bërshmos gjithë faktoret, duke përfshi këtu edhe presionin ndërkombëtar, që këto me të vërtet tjenë, mos jenë zgjedhje për zgjedhje, për tjenë zgjedhje, më thënë, që si shtash pra, që dhe të hapi një faqe të reje në zhvillimet tona, dhe me të vërtet dhe ta edhe shtetin dhe qytetarët e Republikës Maqedonisë dhe ti mundësojnë që të notojnë në ujna më të qeta dhe loja demokratike pra krijohet mbi standardet dhe më thënë e njohja demokratike. Zotë Ymir, po e martë të drejten, zotëri Azizi, thotë që zgjedhjet është mirë të mbanë me peshë qërshorë, lirësimi juaj, nëse ato eventualisht duhen për në vjeshtë. Nuk e të gjoha se të duhet në banë, po e lidi me natyrën paka shumë përshka këtë ngopjes. Normal se është rëndë sot të ipet një vlerësim, a do të ketë shtymi ose jo, por ajo percepcioni im personal nga jo që kemi informata është se Maqedonia nuk është e gatshme për të mbajtur zgjedhje me 5 qershor, ku ata zgjedhje do të jenë të pranueshme nga gjithë aktorët ose nga gjithë garuesit. Se vetëm ashtu, nëse janë zgjedhje të pranueshme, Maqedonia ka gjasa të dalë nga kjo krizë. Përndryshe, vetë për të mbajtë zgjedhjet me 5 qershor, të cilët nuk do të ishin të pranueshme nga gjithë garuesit, Maqedoninë do ta fusnin në një spiral edhe më të fuqishme, edhe më të madhe të një krize të politike me pasuaja shumë të këqija për gjithë neve. Andaj, në qofse veç më bisedohet, ose jepet një shans për zgjedhje, për një rireshtim, për një rifreskim, për një transparencë, për një reformë e cila duhet arritur gjerë në mbajtjen e datës zgjedhjeve, nuk është falenderojë se të licitojmë me data, por zgjedhjet lokale janë vitin arshë. Dhe ndoshta të ishte ma e mira që partitë politike gjithë datën opozitë dhe në qeveri të mendojnë për një datë përbashkët për zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet parlamentare. Të ketë proces të besueshëm normal dhe të arritet një minimum i standardeve e cila vetë është nënshkruar nga nënshkruesit e marveshës o përgjinus. Ata vetë, ata obligimet të cilët i kanë marë, duhet realizuar. Për ndryshe në qofse vetë nënshkruesit nuk ju dalin zot nënshkrimeve të tyre dhe obligimeve që kanë marë, atërës bëhet fjala se Maqedonia mos valë hynë në një anarki të plot, në një anarki të plot, në një konflikt të plot, e cila mund të jetë me pasuaja shumë fatale për të ardhmen tonë dhe për ekonominë, për gjësi dhe për perspektivën. Andaj, zgjedhje për zgjedhje jo, por zgjedhje kredibile, po të pranueshme, dhe sa për datën, në qofse flasim hipotetikisht atër, pse mos të jenë zgjedhjet lokale dhe me parlamentare me një datë. Zoti Smet? Po plas të ashtë edhe si kimist, atë që e tha Azizit, situata është në ngopje, mirë po ka dhe te ngopje. Dhe kjo që po e thëni ju hipotetike, mund të kalon situata dhe në te ngopje, që është shumë e dëmshme pastaj, sepse këtu komponentat të cilat e komplikojnë, për më thënë, krejtë situatën është se përveç dallimeve konceptuale, përveç kapjes e institucione dhe krejt atë që përna ndodhë, pra edhe në ka ndodhë vite me radhë, këtu tash kemi edhe një rezistencë ose një kundrështim të prokurorisë speciale. Dhe në qëfëse kundrështohet dekriminalizimi, kundrështohet dhe me thënë ajo që ka ndodhë si kapje pushtetit ose kapje shtetit, edhe dalimit konceptuale, a dalimit konceptuale bile më të theksuara duhet jenë midis subjekteve shqiptare dhe Maqedonase, në këtë rast, sidomos sa i përket integrimeve euroatlantike, dhe në këtë situatë të komplikuar, me të vërtet është rënd tani të thotë dikush ose të përcaktohemi për datë. Me që edhe njerëzit më kompetentë dhe njerëzit të cilët janë të thirur dhe kanë ardhë enkas, si që përmendëm parës drejtorinë e drejtorisë përgjithshme për zgjerim për atje Danielson, me që dhaj nuk përmendë datë, nuk e të sot ashtu në prononcimin e ti nuk përmendë i datë, po ka dhe shumë të punohet, atëhere unë mendoj se
mirë do të ishte ndoshta të mbahen zgjedhjet me 5 qershor, të zgjidhin këto probleme, por kushti vendimtar është në çështë ka konsensus midis të gjitha partive politike që do marrin në zgjedhje, sidomos partive kryesore. Në çështë arrihet ai pëlqim ose dikush me ndërmjetësim arrin këtë konsensus midis tyre, atëherë ka shpresë edhe me kushte minimale të shkohet të shkohet në zgjedhje. Por nëse ndodh partitë opozitore të gjitha ta kundërshtojnë ose nuk marrin pjesë, pra në zgjedhjet e 5 qershorit, atëherë ato zgjedhje definitivisht nuk do të qenë zgjedhje. Zoti Aziz, Zoti Ymer, Zoti Ismet, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në emisionin e sonte. Shikues të nderuar, ndoqët argument, ju faleminderit për kujdesin, natën e mirë.